Kom se jam i mbrojtë ata persona. Po, Ai rol jam këtu. Nuk për çka loja jam. Çka loja jam gjithë kom prej fillimit. Mi mbroj do persona sinqert si Gimbo. Unë Gimbo dhe Mali. Çka është loja jam? Apo të pengon loja jam? Po thish për ngjyrë të pjata ime. Jo, po të pengon loja jam? Loja? Po, çka loja jam? Mi mbroj do persona sinqert këtu mrena. Kjo loja është, loja, çka loja jam është, çka më bo? Po ti po thua, ti po thua. Loja jam, loja jam është sinqeriteti, pjesa reale dhe çka. Ti po thua, ti i ke thënë atij djalit që unë nuk kam pëlqim për ty, për të mbrojtë veten tënde se ja si dole e përdore. Ku e din ti që unë këtij djali i kam thënë nuk kam pëlqim për ty? A i ke thonë? Ku e din ti? A i ke thonë? Po, po ta bëj pyetje. Jo, ti po nuk mund ma kthesh mu pyetjen me pyetje. Ti më bëre një pyetje, unë ktheva përgjigje. Më ka thonë po- Gembo. Ah, Gembo me ka thonë. Okej, that's it. Bravo. I ka ti. Dona mi bo I ka ti, përdoruese e meshkujve. Po. I ka ti. Dul verzioni i mirit femën. Dul verzioni i mirit femën. Edhe qëta e pash. Bravo, Selina. Edhe të njëjtën gjo, qysh e bën edhe miri. 15 minuta, di 20 edhe fiu, ik. Edhe ik. S'jo ves letrat, vlla. Letrat s'jo ves. Po, zi be mal, pse po merresh me muhabet bu letrat? Jo, be bro, se s'e meriton, valloj, nuk e meriton, bro. E di mal, se meritoj, po nuk e meriton, bro. E di që nuk e meritoj, e di. E Se është, është, është person i poshtër, është. Po. Person i poshtër është me bo ksi gjona. Mu kallzu çka që sinqert, me të mu qelë çka të shumë edhe me ta kthy mrap qështu. Person i poshtër duhesh me konë. Se njëjtë më ka ndodhë edhe mu. Edhe e di këtë ndjenjë shumë mirë. Çfarë pozite më mal? Ha? Çfarë pozite më? Çfarë pozite? Shumë të mirë, shumë të naltë, heq më tani, si si cari tonight. Si cari tonight. Mos e pafsha kon pozita. Këtë mos e pafsha në pozitën time.